Shefi i grupit parlamentar të lidhjes demokratike të Kosovës, Arben Gashi, kanë njoftuar se në kuvend zyrtarisht kanë dorëzuar nismen për shkarkimin e bordit të zyrës së regulatorit për energji. Pavësia në menaxhimin e krizës energjisë dhe papërgjegjësia e bordit të zyrës ka dëmtuar rënd mirëqenjen e qytetarëve duke e thelluar krizën e papërballueshme ndaj shkarkimi i këtij bordi është më pakta, ka shkruar Gashi në rrjetin social Facebook.